E njerë, sa ka jë magoni, a youtuberi që bëm video gjithë dit. Mirë po tash jena tu e bo një quiz që e kena bo edhe me një livestream që është se sa flamojt botës për i dina. Kjo ku mu bo për në mes kësaj webfashe, World Geography Games, lojnat e geografisë botërore, edhe jenë me lojnat krejt botës, ka edhe lojna me kontinentin damas, që që përshjet Amerika është bashk, edhe një të nko Antarktida nuk është si kontinent mërë me lujnë lojtë, se s'ki edhe qa me bo pyte për të qash. Kështë që, na kena me shku me botës, keni loje ndryshme qa me bo, me flamoj, me kryqëtete, me shtete, me kontinente, me tokë, me oqeane, me gjithë shka. Mënën me i lujtë, ka me lojnë linkën e parë në description nëse dojnë me lujtë edhe jo vetë këtë quiz. Mirë po, na kena me shku me flamoj, që të shpeshen e është dhe flamuri i Shqipnis këto, dhe është flamuri i Kosovës këto, kështë që. Ajë, plus edhe djeke pavarësia e Kosovës, kështë që. Mirë është ajo. Na po lujna me flamojt botës, mirë po komentoni sa adoni me pa edhe lojna ndryshme, adoni me pa edhe video ndryshme me pse jo edhe me kryeqytete. Komentoni. Kështë që je, e dini që me bo, adetet, like, subscribe nëse jeni tri, edhe vazhdojmë. Okej, okay, përbojna, në opcione përbojna me 25 flamoj edhe përbojna krejt botës, krejt kontinenteve. Që që përshkojna me 25 krejt botës, sa po dina. Lune edhe jo prej shpijave, të këshyrum se sa po dina edhe jo. Që ke flamur? Shit. Që përshirë që ke flamur të koka i një shteti që u kon i Britanis, kullon i Britanike. Igi? E gjitha! Okej, okay, edhe ti qasin dhe gjithë se ti një zhurë me në dhe kërja që lejët se jo. Që kjo është Australia. Nice. Që kjo është... Ria. Jemeni. Jemen. Që kjo është... Qëta sekundë jetë njëre. Ja, a mërmenje. Tunizia nuk është sigurt. Që kjo nuk është India. Që të fjallës për du me e thonë. Mauritania. Bashkë që kjo fjallës që zdeshta me thonë. E që kjo është Nigeria. Pse, apëshe edhe qëtë, edhe qëtë nuk dashtë me thonë. Që, apëshe, të dyja të kanë këtë fjallën që zbën me thonë. Që kjo është... Shetë, Mozambiku. Kape Verde, okej, okay, ja futa qëtë. Qërski, agon qëri. Marshall. Eshte me bo Marshall për shajt Marshall Mathers, pëtemi. Ja vë një jam, më së lëdhe që ma shumë. Që kjo, Mauritania. Ja Benini. Ja Mauritania, ja Benini është. Mauritania, okej, okay, ja futa qëtë, po mirë. Që kjo... What? A ka nëjë flamur qëta? El Salvadori? Republika Dominikane nuk është, as Kili nuk është. Ja El Salvadori, ja San Lucia. Qapshe, 50-50 që në dhiva. Macedonia, qapshe, Macedonia, një shtetë që kina ofër. Që kje nuk është Macedonia? E asë Rumunia, është ja Andora, ja Moldova. Shumë që të diqka? E për Moldova? Që Andora. Që 2-5-5-5 që pëllë i fort. Unese, Uganda, Zambia, Gambia, Eswatini. Gambia, ja futa! Që kjo kje fort ja ku më fut. Që kjo është Brunei, Emiratet e Bashkuara Arabe, Jordania, apo shteti Palestinës. Kjo po mdo këtë shteti Palestinës, apo? Është kjo Palestina? Jo, Emiratet. Shmërë se dita, kena ambasadore atje. Na do me ditë qëta se ambasadore ti kena atje. Që kjo është San Marino. Kjo është Argentina. E që kjo... E që kjo është Palestina. Jordania.
shit. Maroko. Edhe, pas shtete, në kanë mejtë 12, që gotë më shumë se gjysa i nga të shkum. Qëke qëtë është Turkmenistani. Qëke qëtë është... Ishu i Solomon. Ja futa. Kjo është Jamaica. Ej. Kjo është Barbados. Vazhona. Më ka ja fës. Luxemburgu. Cool. Qysh përshjet 18 prej 25, që nuk është keq. Bash provojnë edhe ju vete në shpe, që keni bo, bash po du me dit. Hajde që pëllujnë edhe njere, të provojnë apo mëjmë ja kalu vetit që të rekord. 18 prej 25, apo mëjmë e dojnë ma shumë se 18 prej 25. E dhe njere. Prap që kem. Jo s'moj. Të moa... I don't know. Madagaskar? Okej. Okay. Që këtë është Libia nuk... A është Libia flamurë i ri i Libis? Se Libia ka pas flamurën e Gjelbërt? Po... Po ta që këtë është flamurë i ri i Libis? Që këtë është... Kyrgyzstani, mirë. Që këtë është... Kili jo... As Kuba jo... As Kanada jo, Bolivia. Okej, okay, tu i eliminu e gjitha. Që kjo është... Rwanda? Yes. Që kjo është Slovenia? Jo Slovakia, Slovenia. Slovakia e ka kryshin. Që kjo është kjo që zbën mija për men emrin o ne? Që kjo është... Mali jo, Senegali jo, Malawi, Lesotho? Ja futa. Që kjo është... Bangladeshi. Që kjo është... jo, s'pedi. Oh, fuck. Nepali jo. Dhe Nepali ka të flamurin e qëdeqëm, që i Jax film si bënajgare. Boll me të. Mungaria jo. Filipinet jo. Që të dyja nuk jenë. Ja Filipinet, ja Tajlanda. Po më duket është... Tajlanda, jo Mongolia, rep. Shaj, eliminova ato që ke sigur të përgjira. Që kjo është... Apo Gabon, a jo. Hajde të këshirum apo Gabojmë të e prej Gabonin. Se nëse e prejkëm Gabonin edhe Gabojmë, atëre përgjigja që jone po Gaboj, është Gabon. A pëshe Gabova. Iraku nuk është. Armenia. Jo, mani të ka, shit. Pse së është që ke Palestina, për shembol? Fuck, Sudani? Ok, cool. Guinea Bissau, Ghana, Eritrea, Burundi. Burundi? Cool. Meksika, që do me njere. Kina. Senegali. Që kjo është Hollanda? Që kjo është dorë? Që kjo Palestina është? Jep. Okej, okay, ma në fundë, pas ka dalime shumë dvogna me së Palestinës atën e dy shteteve tira që kem të amurin gjajshëm. Kanada. Irlanda. Bregu i fildesht, që a dalime me së flamurit Irlandës edhe bregu të fildesht se? Barbados, jo. Guatemala, jo. Haiti. Ja Haiti, ja St. Vinces. Whatever, ja futa. Macedonia. Ja di dalimi në mesin e dy flamurave. Bulgarisë dhe Ungarisë, shash. Ungar... Tëtë në nëmblej, që e mirë, ja që një ma mirë. Okej, okay, cool. Me thonë, Hungaria e paska... Barë Gjelbert kush, kjo kush Barë Gjelbert. Ishtë dalimi radhijqës. Okej, okay, pe bojna që tash një quiz njejt, po pe bojna me dalim, se kina me je krej këto tjerat veç Evropën kina me lonë, me 25 shtetet Evropës sa pëdallim. Te provojna fatin, apo mune me shku perfekt me shtetet Evropës. Pak fështirë është, po kina me provu, edhe që kjo ko më konë ljoja fundi për shtok, shtu që komentoni, atë në me po edhe me sene tjera, me kry shtete, edhe nësi ju përqenë,
like bëjeni, edhe subscribe në sinit tri. Shkojna me Evropë veç. Qëke është, që shë mbjene para? Që shë mbjene para? Qëre shë mbjene para? Pëse së mbjene ai Kosova, ai Shqipni, po që shë mbjene para? Me qëllimi më ka e gabëj. Okej, okay, e qëkjo është... Alo, si Bulgaria? Okej. Okay. E qëkjo është Bulgaria, që? Se ja përziva vetit. Se ja përziva vetit. E klikova merët Bulgarin, ta është prap e klikoj Bulgarin. What the fuck is wrong with me? Ku shfar gabime këmë bërë? Harreni që sen, s'kini po sen, s'dini sen. Mësë... S'dini sen për qëto. Qëkjo ke Moldova, jo Andora. Bravo, më të bone. Slovenia. Suedia. Bosnia dhe Hercegovina. Lituania. Liechtenstein. Finlanda. Portugalia. Që dalime me Polonisë dhe San Marinos? Edhe Monakos. Tri fla... Eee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 
Na dul flamuri. Sigur që do. Gjiri, Kosova, normal. Normal që o Kosova, normal që o Kosova. Qësë dhe djekë pavarësia e Kosovës. Shëvre. Tash. E qëke nëse, qëke do të më konë polonë? Polonia, po. Tanja e modhe. E qëke është... Rumania. Yes. Malizi, që Shqipnia si jepsin. Malizi. Londra, se brevi fillisht është në Evropë. Austria. Francia. Gjermania. Estonia. Çekia. Vatikani. Që kjo është Belgjika. Belgjika e Lisonit edhe që nisen jo për 25. Ja edhe njerë po du me provu shpejt. Ale që ta është blec, s'po du as me fol të këqyrëm blec sa po më i me shku. Kosova. Ej, me të porën, prap Kosova. Prap Kosova me të porën. Vedjem. Bosnia dhe Hercegovina. Estonia. Këllo dalimi me së Polonë, Polonisë. E, bëqë. Êshtë për mdukën pas ka ndalë pyte edhe njëta, po veç radhitja e ndryshme. Ja, për mdukën veç radhitja për ndalën. Këllo është kjo, Hungaria, whatever. Veç kjo është Bulgaria. Vatikani që Kosova si opcion. Rumunia. E që kjo mund. Andora, dhe. Portugalia, ok, dy ka bova dhe lishtash. Që kjo Monakoja. Shqipnia si opcion, po Malizi. Slovenia. Irlanda. 23 për 25, 2 ga bova. Gjeri, nejtë, whatever, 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 whatever. Edhe që kjo është vedeja, faleminderit që e pot. Edhe nëse do një me testu vetë vetën, e keni linkun e parë në description nëse do një me lujtë edhe ju bet. Edhe njëtë në ku, nëse do një me po edhe video tjera, besoj si së shpejti edhe, e bëj edhe me kryshtit. Shihemi me video tjera, edhe kalin i mirë. Ak, nga shi, mitrovic. Peace.